Prokuroria e përgjithshme New York ka hapur një hetim mbi fondacionin e kandidatit republikan Donald Trump. Këto masa ndaj manjatit të pasurive të patundshme janë ndërmarrë me qëllimin për të verifikuar nëse respektohet ligji mbi të ardhurat. Një vendim i tillë erdhi pasi ishin pikërisht media të cilat kishin nisur të flisnin për disa kontradikta financiare të Trump. Besojmë se ndoshta fondacioni Trump është përfshirë në operacione të palishme, u shpreh prokurori Schneiderman. Ndërkohë edhe Universiteti Trump është në qendër të hetimeve akuzuar për mashtrim. Mes shumë çështjeve, pjesë e hetimeve është edhe denoncimi i Partisë Demokratike, sipas së cilës manjati ka paguar nga fondacioni $25,000 prokurorit i cili pak ditë para hetimit ishte shprehur se nuk do t'i bashkohet çështjes mbi Universitetin Trump. Por nga ana tjetër, kampi i kandidatit është mbrojtur duke thënë se kjo është një goditje e ulët nga kundërshtarët, pasi prokurori i cili po merret me çështjen është një partizan i Partisë Demokratike dhe ka shprehur mbështetjen e tij për kandidatën Clinton. Ndërkohë sa i përket shëndetit të ish-sekretares, ky e fundit bëri me dije se do t'i rikthehet fushatës ditën e nesërme.